Jemi në mbrëmjen e maturës së shkollës së mesme teknikën e Nexhmedin Nixha. Janë maturantët që janë mbledhur për herë të fundit për të festuar. Nga këtu ata do të vazhdojnë një rrugëtim të ri në jetën e tyre. Ne kemi ardhur të përcjellim këtë natë që është shumë e rëndësishme për ta. Menaxherët e shkollës dhe mësimdhënësit urojnë këtë gjeneratë që pavarësisht sfidave që i karakterizuan vitet e shkollimit, ata ja dolën me sukses ta përmbyllin këtë vit shkollor. Maturantëve të gjithë të komunën sonë dhe të gjithë të Republikës së Kosovës në përgjithësi, t'i uroj këtë moment veçantë që kanë në jetën e tyre dhe posaçërisht shkollës teknike, të cilët më shumë mund me sakrificë duke i kaluar këtë kohë të pandemisë, arritën që me shumë sukses ta përmbyllim këtë vit. Ju uroj suksese që në jetën e tyre, në vitet akademike të tyre të ashme, të kenë suksese sa më të mëdha. Kjo mbrëmje është shumë e veçantë për ne, pikërisht për faktin se është bërë për maturantat e dy gjeneratave, të cilët vitin e kaluar nuk kanë pasur mundësi ta festojnë mbrëmjen e maturës. Gjithashtu kjo është edhe një celebrim për ne, sepse patmirësisht kemi kaluar mirë në pandemi pa pasoja të mëdha. Unë ju uroj të gjithë maturantëve suksese të mëtejme, shëndet e gjitha të mira. Edhe kjo gjeneratë që sonte po feston u detyrua të ballafaqohet me vitin pandemik, duke zhvilluar mësimin në platforma të ndryshme dhe ato fizike, që gjithsesi kanë pasur vështirësi. Por kjo atmosferë sonte e rikonfirmon suksesin pas sfidave. Jam nxënës së shkollës Nexhmedin Nixha Gjakov, shkollë teknike. Sa po mëova vitin e tretë dhe sonte jam maturant. Mendoj që të vazhdoj fakultetin dhe do të mbaroj shkollën. Jam shumë i gëzuar. Ndonë se sonte po kënaqen dhe po e shijojnë në maksimum mbrëmjen, ju mbetet që t'i rikthehen punës për të regjistruar në universitete.